dhe ende pra kanë betur jo shumë, të shfilojmë dështë ta me orë, ti numrojmë, jo shumë kohë dhe risa të kaloj kjo ultimatum. Që duhet bërë? Po, unë jemi prej me besu që Kriministri Kurti ka me gjithë guzimin edhe me mëndu masërë e ultimatumin e mishve, sepse të ashtë i njëse këthejmë në retrospektiv, do më tonë peqë shorë të vitin të kalume, dhe të ashtë kemi pas krizat pa numërta në, në raport reciprok me shtetet e bashkura, njënin për jaleat dhe matë mlajt që ka Kosova. Unë nuk mendoj që zoti Kurti e, do të duhet ta vazhdanë këtë kryenet si saj për këtë raportit me, me shtetet e bashkura të Amerikës për një obligim të cilin vetë zoti Kurti e ka marrë në marveshën e ori. Pra nuk është u kërku ma shumë se sa këtë vetë është pajtu pra disa jave ose në, nëse zga bëjt dikun rrët dy dë mujë, në orë se këtë i ka marrë obligimet. Pra ne kemi pas një marveshën e Bruxelles, Pasta i kemi pas një pajtim për quj, jo marveshe në orë, ndërsa sot pishojmë që zoti kurti me disa veprime, si që ishte rasti targave nëse u kujtohet vitin e galion, kur nuk ishte në jarësyjë shumë e fort e, e kryoj një situatë krizët pa nevojshme. Edhe atëherë kemi marë qërtime shumë seriozër për me zhvetanë, po kësa i radhët qërtimet janë shumë ma, ma strikte. Si dhe mësë mësë arani për shama kemi pas një stërvitjet për bashkë natën Defender 2023, ku me ultimatom, dhe me thonë, ushtarë tonë një në mu tërhek për jasej së tërvitja dhe është anullu. Pra kjo ka qenë një për i goditive të para, që ka qenë një mesaj e kuredim që një mesaj i tilë në aspektin e sigurisë, nëse s'gaboj pare, tha Serbia nuk është kandidat për NATO. Oh. Pra, ne duhet jemi të kjarë që shtetet e bashkuar e në deri natës, edhe shtetet të bashkuar e në garantus edhe siguris edhe sovranitetit Kosovës. Në sot, kur përflasim na trupat e Natos jo në pjesën vërjore. Pra, e në ta që e garantojnë që Serbia mësë me të senu sovranitetin. Edhe nëse është një e shini qëndrimin e Skobarë që përfajsu së Amerikanë, këtë rast, disa dhjetra herë ka përserit që një nuk jemi të gachëm me boni asociacion që e rezikon sovranitetin, integritetin dhe kushtet shmerin e Republikës Kosovës. Pra unë nuk e kuptoj pëse Zotë Kurti tash heziton nëse reziston në këtë dejnë këtë, këtë përmos. Pra është nga total edhe për këtë arsye, ne edhe kemi njësat mocionin e famshëm për për me kryu një vot besim të, të kse e qeverije. Por është përsoj që, që nuk do të ketë nevoj, po Zodikurit do të reflektojnë edhe do të jetë në vi të... Pa për, ju për, po prisni që të reflektojnë këto dy ditë? Ka, shtim, ti përmbush kërkesat që vinë nga bëjë dhe nga shëbaja. Unë e thash, kisha pas dëshirë me besu që Zodi Kurti mas maspari ta kupton seriositetin e temes. Edhe në nuk po po kupton? në simbolika se kush është për herë par kretari një komune që qeverisë hipotetikisht me, me 0,3% se ne e dim fare mirë s'ka në në kuptan një pjesmarë 0,3% në një, një, një komunë. Pra më staluim lojën në një patrioti fake, falsë, që sot shkon atje dhe thot ja unë gretë flamuri për erë të parë në Republikën e Kosovës. Në flamuri flamurit është patriotizm falës? Ne kemi pas, nuk është ka në gretët se të nesëmen kemi pas flamur të Sërbis në autoblindat e policisë Kosovës. Po të nesëmen, dhe të institucionet matë lartë atë sigurisht, të ka shkru atë edhe zehi i Rusis, të ka në shkru edhe sesat e Serbisë, pra atër në rrasë të pretendon me fuqinë e nato -s me kërcnu një shteti që li është një një pejsponzorve më të ndaj, sigurisht jo vetëm në Kosovë po në botë, unë në ndaj që është një humbje shumë e madhe për Kosovë. Vetëm zoti Kurti dhe ata që po përkrajnë për po për thonë mirë është provuar ta shë mbi 20 vjetë me metodat të tjera dhe nuk ka pasur rezultate. Pëse të mos provohet një rrug tjetër që mbaset do të shpije